Natyrisht që ditët e para kanë qenë stresuese për neve si organizatë, vazhdojnë t'jenë ende me qenë se ne jemi organizatë cila barët krye këput nga donacionet, pra barët nga bamirësia dhe bundeti i mirë që njerëzit edhe kompanit kanë për t'i ndihmuar këto fëmijë. Dhe në situatat të tila jo gjithmonë na kujtohen se janë edhe një grup i fëmijëve të cilë kanë nevojë për ta dhe natyrisht që ne për të mbijetuar edhe këtë situatë dhe për t'ja dalë në banë kemi nevojë për përkraje të gjithve, qoftë individve të cilët kanë mundësi apo dhe kompanit të cilët kanë mundësi. Deri tash kemi siguruar disa pako për fëmijët tanë qofshin ato ushqimore apo dhe higjenike. Tashmë janë Golden Eagle, është Stone Castle, ata cilët kanë dënuar, mirë po e vërteta është që ne stafi fillimisht kemi ndërmarrë një iniciativë për t'i ndihmuar fëmijët të cilët kanë dalë nga kujdesi ynë. Meqense ata kryesisht kanë punë të cilët janë jo stabile dhe kjo situatë ka qenë kogja e rënduar për ta, kështu që ne si staf fillimisht ju kemi përgjigjur nevojave të tyre dhe më pas kemi bërë ftesë edhe tek kompanitë dhe individet tjerë që ti mbështesin të gjithë fëmijët. Unë du të theksoj se ne përveç 60 fëmijëve të cilët janë në kujdesin alternativ, pra për cilët të kujdesimi 24 orë, ne i mbështesim edhe dikur edhe 600 fëmijë të cilët jetojnë në kushte të vështira ekonomike dhe sociale.